Gabimin e shkaktuar nga doktori Ahmet Ibro tashmë po detyruaj ta përmisonte për aq sa ishte e mundur. Doktori Taner Yusuf urolog. Me 19 prill të 2023-s, Shukrije Mehmeti u fut në ndërhyrjen e dytë. Për dallim nga ndërhyrja e parë, tashmë pacientja nuk ishte nevojë të mendonte për parat. Kjo nga se për gabimin që kishte ndodhur gjatë largimit të tumorit nga mitra, operem kjo i kryer nga ginekologu obstetrik Ahmet Ibro, i ishte dëmtuar kanali urinar. Një gjë të tillë Mehmeti e kishte kuptuar kur kishte filluar të urinonte në mënyrë të pavetëdijshme dhe të pakontrolluar. Në bisedat e siguruar nga emisioni, shihet se Yusuf i kishte thënë pacientës që ndërhyrja do të kryhet, mirë po nuk ka nevojë të nxitohet. Lidhur me këtë, Kiksi ka insistuar të marrë edhe një qëndrim të urologut Taner Yusuf. Mirë po i njeti nuk i është përgjigjur mesazheve dhe thirrjeve të emisionit. Ndërhyrja u krye, por sipas 38 vjeçarës nuk doli me sukses. Mirë shumë ditën e bajramit në spitalet. Prap isha me kateter. Më thanë që ta maj edhe 2 javë. Okej, e majta edhe 2 javë. Lidhjet për aty në vishkputa. Kontrollat i shkputa. Se ata më thanë mu që kuarantë, se nuk është e vërtejt. U i thash për rinë spital, vërtetone, shenë e vetë. Nuk e pranum, vendosa me kontaktu edhe drejtorin e spitalit, ku shkova të drejtori spitalit të qënës, kom qanë në ndioni për gjithë qëta që pëtë regojin on, të cëm qanë në ndioni të doktor të më kanë thamë i shkanë do një komplikeme dhe na dhëtë me hime regullua. Shukrije Mehmeti ishte vendosur që këtë pun ta qënë deri në fund. Pasi që u cilësua si gënjeshtare nga spitali, ajo nes për në policinë e Kosovës, për duke se shkuarja aty i doli hëq, me që si pasoj kallëzimin e saj, policia nuk ja cilësoj si vepër penale. I friksuar nga përballja me drejtësinë si pas Mehmetit, doktori Ahmet Ibro i kërkoj të heq kallëzimin penal në këmbim të 1.000 eurove. Mirë mëngjes, kam thënë se do t'ju mbuloj shpenzime dhe asgjë më shumë. Ajo që duhet të bëni është të shkoni në spitalin dhe të dërzoni një deklaratë notarizuar që mohon çdo procedurë ligjore lidhur me operacionin. Lerni numrin e llogarisë bankare dhe me konfirmimin e transferimit të parave. Mos më telefononi, nuk kemi më ç të bisedojmë. As kjo ofertë 1000 eurove nuk jam mbushi mendjen. Mehmeti donte që fajtori të marrë përgjegjësi deri në kthimin e gjendjes së saj të mëparshme shëndetësore. Edhe shkova me taktu doktorën. I thëmë që a munesh më më qëndru mbrapa edhe avokatin që kisha të që adin që tje pajty një paravënje apo kupton që shpenzimet me të mbulu a e më tha që i dusë më shkuon e të notere me tërhek deklarate në polici me bëmë arrejshën të notere me në shkuve të mja që doktorit edhe doktorit mjek mu 1.000 euro edhe të përfundan gjithë shka me 1.000 euro. Edhe unë i thash, jo, nuk mëj me pranu këta, thash po më përkërkoj që te me qëndru më brava meje, deri në momentin që unë të qërohëm, kur unë të qërohëm, te vazhdo rrugën të ame, unë po vazhdoj tim. Ankesë bërë edhe në Odën e Mjekëve të Kosovës, të cilën ndonë se në raportin ekspertizës përmendën dhe pranuan lëndimin e fshikëzës urinare, ankesën ja refuzuan si të pabazuar. Për shkak të rrjedhjes së urinës në mënyrë të pakontrolluar, pacientja bën vizitë urologjike me datën 11/4/2023 dhe realizohet cistokopia dhe po ashtu nga një urolog tjetër, i cili konstaton lezion të fshikëzës urinare, i cili konstaton se në numrin e pasën mbi ofrikumet vrehet një ndryshim hiperemik horizontal rreth 2 cm që korelon me lezion të fshikëzës urinare, ndërsa ndryshimet tjera nuk vrehen. Gati një vit pas lëndimeve që mori nga ndërhyrja e parë kirurgjikale, Shukrije Mehmeti ka aplikuar në zyrën e skemave invalidore në komunën e Podujevës, me që si pasoj nga gabimi doktorit Ahmet Ibro mbeti me aftësi të kufizuara. Kjo operacija më ka ndryshu jetën totalisht komplet. Nuk është më ajo jeta që i kisha për para, ta shi e fokusu me përshamull më shumë të vetja, që ka më bua me muë, qysh këmë ja dalë, qysh këmë e marë terapinë, qysh këmë e vazhdu.
Lidhur me këto probleme, Mehmeti thotë të ketë kontaktuar edhe me një spital në shtetin turk, i cili ka dërguar rekomandimet dhe ofertën financiare për kryerjen e ndërhyrjes, mirë po një kosto e tillë 38 vjeçaria thotë se nuk mund ta përballoj. Sfidat e vitit të fundit Mehmetit ja kanë ndryshuar edhe jetën për të keq. Lëndimet në fshik zënorinare nuk është problemi shëndetësor i vetëm me të cilën ajo po lufton. E gjithë kjo fazë merre e jetës së saj ka bërë që Mehmeti të hyjë në një fazë depresive.